Nuk ta di këtë historinë tuaj, se më bën kaq shumë përshtypje, do të jenë dhe teleshikuesi që duke e ndjekur dhe ata do të dinë si ka mundësi si u lidhë të dy. Unë kam marrua Akademinë e Arteve të Bukura në Tiranë, ku jam diplomu në degën e kantos, dhe aty kjo, ose unë jam nga Burreli dhe kjo është nga Shkodra, por kjo vinte tek Daja TV dhe ishte edhe në një kurs për infermieri në Tiranë dhe atje jam njoftë me ta. Problemi me shikimin e ke pasur kohët e fundit apo gjithmonë? Jo, në 97-ën më kanë verbu doktort në Turqi. Pastaj në 98-ën kam vazhdu studimet e larta, ku jam diplomu në 2002-shin, tani vazhdoj për psikologi në vitin e dytë të në Shkodër. Okay. Ma kujtoni momentin e parë, do me thonë, ku jeni një orë? Unë djalin e Dajës Anës, pra të bashkëshortes ime, unë e kisha shok ngushtë, sepse dhe ai vazhdon të studimet e larta, dhe aty jam njohë me këta, pasi ishte, erdi me djalin e Dajës pra në Akademisë së Artëve, dhe aty jam njohë për herë të parë me ta. Ju pyet çfarë ju bëri përshtypje te njëri tjetri në takimin e parë. Ty çfarë të bëri përshtypje duke qenë se nuk e pe? Jo, nuk ishte problemi fillimit sepse unë respektova në fillim si kushrina e parë e shokut tim. Gjithsesi duke qendruar, po patjetër. Çfarë duk nga e folura e saj? Do të thënë që të tërhoqe. Më tepër nuk është problemi i zënit, më tepër se sa problemi i intelektit e parë se kisha diçka të përbashkët me ta dhe dalgadal ne psikologji kemi dhe një diçka që pushteti i afërsisë ndikon shumë dhe duke qendruar sa më tepër afër e njoftë më mirë njëri tjetrin. Po ty çfarë të pëlqeu në takimin e parë? Në takimin e parë më pëlqej si njeri herë, nuk i mora parasysh se çfarë i ka ndodhur kështu dhe më pëlqej vetëm si njeri. Ti e ke shkollën e lartë? Ja, kam vetëm të mesmen edhe një kurs që bënë në Tiranë. Sa zgjati njohja deri në momentin që u propozua, në usha fjala e parë, propozimi i parë, sa vazhdoi njohja? Afërsisht 6 muaj. Do të thonë pasi ka qenë shumë e fortë. Okej. I pari kush propozoi? Sepse s'është thënë gjithmonë ta bëjmë mashkulli atë hap. Jo, gjithmonë ne sidomos aq më tepër ne veriorët e kemi që akoma në karakterin tonë që ne traditën tonë se mashkulli do të jetë i fije më dominante. Pranoi më njëherë apo kundërshtoi më herën e parë? Jo, nga që kishëm njohje të tepër dhe e njihnin njëri tjetrin, e patëm përgatit deri aty, po të them si ashtu, e patëm përgatit këtë gjë që unë të mos isha, mos mersha një përgjigje negative të paktën. Do të thonë edhe dal nga dal, gjërat ishin, do të thonë, forcuar kaq shumë sa ishte momenti ideal edhe për të bërë propozim. E pati të vështirë tani, ty mos të vi keq, ta pyesim, e pati të vështirë të prezantosh në familjen tënde faktin që ke njohur një djalë, po që ka një problem me shikimin? Po, pak e vështirë ishte i fije, por me kalimin e kohës mandej edhe i bindëm të dy bashkë, familjen time. Është dashur shumë luftë për këtë gjë? Është dashur i fije, po jo edhe në luftë e madhe kështu, po ata shifë bën vetë, më thanë familja. Okay. Gjithsesi tek baba ishte një fije më strikt. Në kundërta kështu na. Jo, përveç se kësaj pasi edhe fetë kundërta. Unë jam musliman, kjo katolike. Dhe kjo edhe një kote mi fjali herë në fillim. Do me thonë kriteri fe apo kriteri i shikuarit kishte më shumë peshë? Të dija paka shumë ishin. Të dija ishin paka shumë. I thonë dy gjysë ma mollë e plëtëse një mollë. Tani si reagon vjeri ndaj te, që të nje, që jeme dy diploma edhe tjera? Ka shumë respekt. Tani, kashimeje, unë ka dhe dy motra dhe kjo të pa fejura, po thotë si ani të mvinë dhe ndrurët e tjerë, pa. Të pak të. Ashtu, më vjerë mirë për të gjë. Oke. A shumë mirë kështu. Si di televizion. Atë edhe një pyetje të fundit, do ta them në fund, do ta them dhe orarin kur ta shikoj sepse ishte për mua një surprizë që u takova. Ne jetojmë në realitetin në Shkodër, dakord? Ku problemet e papunësisë janë shumë të theksuara. Dua të di, prej teje, si e shikon perspektivën tënde në Shkodër? Vërtet ke dy diploma, po si e mendon? Faktikisht unë jam një viktime të pafësisë dhe politikave që ndjekin gjithë këta drejtuesit e institucioneve të vendit tonë, sepse unë konkurova në të paktën në bashkinë e Burrelit, u hap një vend punë për specialist arti, dhe aty konkurova bashkë me një vajzë që ishte gazetare, po me arsim të mesëm në televizionin e Matit, gjithashtu ishte edhe një djalë që kishte marruar për teknik shpimi, po të mesëm.
Unë isha i vetmi me arsim të lartë dhe që njëja dhe kompjuterin, edhe isha i specialiteti tim. Edhe si përfundim atje futën këtë vend pune, pra këtë djalin që kishe marru arsimin e mesëm për teknik shpimi. Ndërsa unë që isha... Institutin lartë a ardhave, vetëm nga kriteri i... problemit fizik, domethënë jo, nuk ishte ma domenja, nuk ishte problemi vetëm fizik, por ishte problemi korrupsionit, sepse s'kishte të bënte as pa nga problemi fizik. Pra, këta ekziston janë paradokse në vendin tonë. Ju jeni të martuar apo vazhdoni të jeni fejuar? Jo, jemi të martuar, kemi dhe një vajzë, se kemi në klasën e parë. Tek zemra. Dua të di me çfarë të ardhurash jetoni? Unë faktikisht jetoj vetëm me do me thanë me pagesën e verbërisë që kemi, edhe po kur jam student kjo pagesë difishohet, edhe me këta jetoj. Gjithsesi me probleme, sepse kemi dhe qira, dhe këtu në Shkodër qira janë deri diku e shtrenjtë, edhe pa tjetër dhe pagesën e vajzës e gjitha bëhen, sepse kam në një shkollë private. Që që janë gogja pagesa, ti vetë punon? Ja, jam gjithmonë me këtë. Që që për momentin, leta konsiderojmë, janë pak vitet vështire, por jeni të rinë dhe për balone. Sakrifica, keni dhe harmonin mes njëritjetit dhe mbështesni dhe nuk keni natyra që vini panikun. Imagjino të mbarosh një fakultet dhe të vazhdosh një deg tjetër si zhvazhdon të i psikologjin. Kjo me njëherë kuptojmë që e njëri me kurajo. Normalisht edhe aqë më tepër sepse ne kemi bërdhëm lidhje dhe unë jam vendosë sepse nuk jam vetëm unë student i verbër këtu, janë dhe 7 studentat të tjerë dhe unë jam zgjedhë dhe kryetari i unionit studentor të verbërve dhe sot e kemi një takim bile me këta, por kemi dhe një problem tjetër sepse unë është fakulteti i dytë dhe tek një vendim që kanë zirë qeveria në 2007-ën, pra dhe studentat e verbër bojnë, duhet të paguojnë pra 600.000 lekë të vjetra që i takon psikologjisë. Ndjeki një dekë të dytë, a? Se vazhdo një dekë të dytë, ndërsa ligji 8.098 për personat me aftësi kufizuar nuk e lejon një gjë të tillë. Pra, ne jemi falë. I merë parat apo jo? Je duke i marë pagesën për 600.000 lekës apo jo? Jo, nuk është pagesë, duhet t'i paguajmë fakultetit. A, ju duhet t'i paguani 600.000 lekë. Pra, unë kam rreth 4 biznesmen që vazhdojnë degën e psikologjisë dhe ato thonë si ka mundësi që ti barazosh baras me ne në këtë pozicion. Unë normalisht akoma si kam pagu, por mendoj se do vazhdojmë me hapa tjerë në që ose rektorati nuk do t'na përgjithë.